sezon ka qenë një ndër sezonet më të këqija, pra, për... Ne operojmë këtu që 20 vjet. Për 20 vjet sezoni më i keq për ju. Siç tha edhe zoti Zogojeva, trimujori i parë ka qenë shumë i mirë. Trimujori i dytë, i tretë ka qenë shumë keq. Pra, ne s'kemi mujtë me realizu planin 92% minus. Pra, vetëm 8% e kemi realizu planin që e kemi planifiku që do të realizohet 2020. Kemi pas qëllime të rritemi edhe në qytetet tjera, përveç që jemi në 4 qytete, kemi dashur të rritë qytetet tjera të hapim zyre. Pra të rriti më me stafit rrët 30% pri stafit ekzistus, ne jemi detyru të munges të stafit 30%, pra jemi zvëglu 30% me staf. 30% jeni detyru të zvëglu me stafin, po. Po, për këtë periudhë, po nëse eventualisht do të ndodhë, si kur se po flitet në shumë biznese që nuk po përgaditën për sezonin dimror, duke pas parasysh situatën, se qëfar mund të nasjel dimre, një fluks i dytë, Do t'janë demat matë në dha për ju? Shumë matë në dhaja, po. Ta është nga kanë dzirë pak pra vera që ka qenë pushime që kemi dërgu në Shqipëri, kanë shku njerës të kanë pushu, por nuk është ajo që mund të me në dzirë neve nga kjo krizë. Do të të kjo nuk e plëtson atë që farë ju ka shkaktuar kjo për ju? Jo, as sezoni dimërore dhe sjedhja e turizme në malet tona, sepse nuk kemi kapacitet të hoteleve, ti akomodojmë të gjithë ata që dojnë marë. Spari njerë du të mi sjellë turistat, mi akomodu edhe mi shërby. Ne nuk kemi kapacitet për të.